vazhdoj me pyetje që thot deshta të pyes a është hadith i vërtet ki ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu nuk ka për të shikuar ditën e gjikimit atë njeri i cili ka pantolonat më poshtë se zogu i tij këmbës Allahu i shpobleh Ska dishim se kja di thanë i vërtet dhe adi të njajsh me kena të shumëtë. Në veç ti, kur transmiton këta hadithet thët për jamerit Allahut, s'ka për të shikuar Allahut azzo o gjelë ditën e gjikimit, Ato që i kanë apo i tërheqin pantolonat e tyre në zogun e këmbëve të tyre me krye lartësi. Pra kjo është një shtojë dhe kjo është një koment që cilët njerëz Allahu Azza wa Jell nuk i shiqon ditën në gjykimit. Allahu Azza wa Jell nuk i shiqon ata të cilët i tërheqin pantolonat e tyre në zogun e këmbëve të tyre me krye lartësi, ndërsa ata të cilët nuk e kanë me krye lartësi, megjithatë ata nuk i kushtojnë kujdes, me se e bojnë një haram apo si pas djesa djetarve një me kru. Në veçan duen të kjenë të kujdeshëm në namaz. Nga se pejameri sallallahu alai sallam, si shkar me një adith, që pe sallallahu alai sallam, kur është përgjit një njëri dhe ka thonë ja Rasul Allah, nuk e baj me kryelarësi. Ka thonë pe Ameri Allahut, ajo ash nga kryelarësia. Pra, zgjatja e pantolonët të meshkujt, në nëzogën e kamëve, si pas këti adithit për nga merit e laut, nga krije e lartësia. Gjithashtu në veçantin e namaz, që kemi shumë hadithet për nga merit e Pra i që i ka zjatë pantolon, në nëzogën e kambe, se pa ku kur të hinë në namaz, ti përvel pantolonat e tërë. Edhepse e di, dhe kam parasis që për nga merit e laut, se më ka ndalu përvelja e teshëve në namaz. Me gjitha ta ndalesa e zjatëve të pantoloneve në nëzogën e kambe, është ma e rëpë sesa përvelja e pantolonëve. Pra në lusim Allah në zë të jemi prej aty në batues të sunetit të pengamerit sallallahu alai sem. Hinë në gjallësh të viziton në Omer bin Khatabin, kër Omer bin Khattabin Omer bin Khattabi ishte ishtrirë dhe i plagosër në fund të jetës së ti, dhe pasi që ki gjalli, ja këthen shpinë në Omerit për të dalë, efton Omeri dhe thot, o gjallësh, ngreje petku në tanë, nga se ngritje e petkut, ashtë ma e pastor për petku në tanë, dhe ma e dashur për Allah në tanë, pastër për petkun tan dhe më e dashur për Allahun tan. Gjithashtu transmetohet që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pa një gjallë të ri i cili i paçlu petkun gjatë Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha ngrenë petkun tan. Tha ja Rasulullah nuk e bajmë me krijelarsi. Çka tha pejgamberi Allahut? Tha a nuk jam un për ty shembull tyr? Tha e shiqova pejgamberin Allahut, ja shiqova petkun e pash se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kishë ngritën petkun në gjisën e kamës e ti. Pra me zgunit dhe zogët e kamës e kishtë në mes. Tha për jamere Allahut, a nuk jam shembëltir për ti unë, pra për këtë arsi Abdullah ibn Omeri, e në tërheqte dhe ngritëte petkun nga se e praktikon të sunetin e pengamerit sallallahu alisallem, pra pa marë parasi se njërës ndoshta, për që eshen me ne, me gjitha ta, ne duhem të jemi zbatues të sunetit të pejamerit Allahut dhe sunetit të pejamerit të jetë më i dashër të ne. Kohën bashkohore ka ndodhe kundrëta, pra grad duhen ata që ti shlojnë petë këtë të tjera, ti shlojnë funët të tjera, që të rheqin, që të mbulojnë edhe kombët të tjera, ndërsa meshkuj duhen që ti ngritin pantolonat të tjera dhe mos e jenë ato që i përngjasin grave me gjitha ta, gratë janë ata që i kanë tërheqen, i kanë grejnë të funat e tire, dhe i kanë grejnë dhe mbi gojt e tire, ndërsa burat dhe meshkujt i kanë shlu pantolonat e tire, pra lusim Allah në zëgjel që të Allah të na këthen në sunetin e ti, të na band të dashur sunetin e ti, Allah azëgjel më mire dinu.